Mishi i pulës nga Slovenia arrin në Kosovë për 24 orë, ndërsa kompania Perutina, e cila mirret në prodhimin e këtij mishi, ka mbi 2 milion konsumator. Bashkëpunimi i Kosovës me këtë kompani ka filluar që nga viti 2005. Menaxheri kryesor i shitjes për Kosovë, Albert Krasniqi, tha se Perutina ka disa fabrika të prodhimit, duke shtuar se këtë grup e përbëjnë nërmët kompani që tregtojnë në 22 tregje. A i tha se kompania është orientuar në eksport. Kja vizita është bën në kuadër të projektit Mishi më i mirë, në kuadër të projektit promocionit mishit pules me prejardhje dhe bashkimit e Europian. Pa tjetër, kësi konference është kanë necessary. Kurse Brigita Vindir Zelenko, menaxhere e shërbimeve të cilësisë, theksoi se grupacioni ka shërbime të brendshme si dhe të jashtme të kontrollit. Nuk kemi plan që të rrisim produktet tona, por për shkak të ndotjes së mjedisit, është e limituar mundësia e zgjerimit dhe ngritjes së firmave, kurse kapacitetet e thertorës janë të mjaftueshme. Nuk jemi të interesuar që të zgjerojmë në treg, mirëpo ajo varet prej konsumatorëve dhe prej kërkesave. Ju e pa që kemi një gamë të gjerë të produkteve, kështu që ne duhet të kemi më shumë kërkesa prej konsumatorëve në mënyrë që me i lansu produktet tona shtesë. Fabrika Perutina Ptuj është më e vjetra në rajonin e Evropës Jugllindore, e cila funksionon që 111 vjet, ndërsa realizon rreth 84.000 tonë të produktit në vit. Derisa 80% bëhen në Sloveni, pjesa tjetër në Kroaci, Bosnjë dhe Serbi.